E rubrika në shtrat me, këtë javë e sillim moderatoren Alketa Gashi-Fazliu. Si kur më parë, ajo përgjigj pyetjeve të tona, disa prej të cilave ishin mjaft ngacmuese. E përgjigjet e Alketës mund t'i ndiqni në materialin tonë. Mirë se erdhët, po ju prisja. Hajde. Shkojmë dhomë. Përfundimisht në valën e punës, me programin e mëngjesit, me programin e librit, me lajme sëndrore në RTK, kjo është pjesa kryesore. Pastaj kjo pjesa tjetër e detyrës më të shenjtë, nënës me tre fëmijë, me obligime, me shtëpinë, plus pjesa e shkrimeve edhe aktiviteteve tjera. Do me thënë që gjithë dita shumë e angazhuar. Nëse do t'i kishte më tepër se 24 orë, prap do të gjeja vend edhe për një punë tjetër, po megjithatë mirë. Në fund, ditës e gjej edhe një 3-4 orë për me flejt pak të pushu. Jo shumë, kështë ratin shumë i rahat shumë, po jo së mundem shumë me flejt. Këtë pjesën e bashkëshortës edhe të nënës e kam e shumë prioritet. Përpiqem që në asë një mënyrë të mos le diçka mangu për shemull për parazet dhja këtu. Pos punës e paraditës, përfundova dhe drekën, u alash gati, gjithçka, edhe pastaj erdhat e ti për të intervistë. Besoj do dalje këndshme. Po, e vërtet, kam mungu, edhe, ose nuk është i kam mungu të ditëlindja, po e kam përfundu festën dhe jam nisë për në punë, për shembull edhe për ditëlindje dhe fëmijëve kështu ka ndodhë. Kam përfundu shpejt edhe me mysafirët edhe me festën, edhe pastaj kam shku lajme. Në njerë fëmijët më përcilëshin dhe dera. Mami, a edhe sot? Po edhe sot. Naturisht, kur e kam pas orarin, edhe sot edhe gjithmonë në shërbim të punës, po palën anash asë njëherë edhe pjesë, në asë një mënyrë pjesën e mëmsis që unë e konsideroj të shejtë. Gjithmonë unë jam në transmitime live, në transmitimet të drejt për drejtasin më njësi edhe në mbrëmje, ndodhin gjërat të vogla që publiku herë mund t'i marrë vesh ose herë mund t'mos i marrë vesh, që ka më ndodhin një dit me agronin, ishte një më njës, po e cek një rast që nuk u përmbajtëm do t'as unë asaj qeshëm të dy dhe publiku nuk e kuptoj në anë tjetër se qëfar realisht kemi, po ishte një situatë shumë e këndshme në lajmërun që një artist jo fort i njohur, pas ka ndruar jetë. Edhe në atë moment, neve ishim duke qeshur dhe transmituar diçka tjetër, edhe në atë moment dash ta japim atë lajmë. Edhe unë ja futa kotë, se thash nga këtu shprehim ngushëllime për familjen e artistit e për komunitetin artistik, edhe agroni tha, po kush na përcjell ne? E ngjarja kishte ndodhur në Amerikë, nga këtu i shprehim ngushëllime. Ai ka qenë një moment shumë interesant që ndoshta lotët na dolën të dyve, duke qesh edhe mra vothin lajme një natë. Kisha vendos një vath pak më të rënd se që duhej, edhe ishte liruar gjatë transmitimit mra vothi edhe kërsiti shumë të tavolina. Nuk lëviza fare, por veç unë e di se që ka kam heqë në atë moment. Më thënë, nga brendia isha komplet me i natë, dikush më shkruajt me njerë. A të ra vothi? Edhe me vete po mra. Mra! Edhe nuk e riktheja dot. Sa mirë që flasim për këtë Alketën e letërsisë tash, se më pëlqen kjo pjesë gjithmonë. Kam shkruar qysh e vogël. Atëher kur kam mësuar të shkruaj shkronjat, atëher kam filluar edhe vargjet e para. Librin e parë kam botuar në klasën e 5 shkollës fillore, pastaj kanë ardhur librat radhazi para luftës. Unë isha në nxënëse e klasës së 5 dhe në atë kohë kam botuar mos ma prek një Kosovën time në bashkë autorësime në vllajnë. Pastaj rrodhen edhe librat e tjerë, ky është i shtati që kam marrë me vete në këtë shtrat, sepse është i riu, etje në pritje, kam edhe tre të tjerë në bashkë autorësi, konkretisht një cikël prej 10 botimesh.
Mirë, po ecë shumë mirë libri, ka patur një promovim mediatik dhe mbulueshmëri të mirë, lezeqme. Më kanë uruar dhe më përgëzuar shumë miq studius letërsisë për librin. Jam shumë e kënaqur që njerëz që e kanë lexuar e kanë vlerësuar, bazuar në një ngjarje të vërtetë, një histori dashurie të vërtetë, frymëzim i ca ndodhive në pandemi dhe doli libri, më pëlqen pse ka marrë këtë kahje. Edhe kjo zonjusha këtu me këmbët ose me këpucët e kuqe i kanë nxitur shumë njerëzit edhe e kanë lexuar lexuesit. Unë akoma nuk kam marrë një propozim dashurie. Edhe jam në pritje për ta marrë atë. Qoftë edhe pas disa dekadave martese. Jam njohur shumë herët me Faikun bashkëshortin tim. Kemi tre fëmijë, nuk kemi bërë dasëm, historia e dashurisë son ka kaluar në etapa të ndryshme, por një propozim tamam dashurie nuk e ka marrë. A le të jetë kjo të shërbej kjo emision për ta marrë unë atë propozim? Nëse më do më propozo, për ndryshe s'ka, zvazhdon do të më. Uritëm fëmijët, edhe kur ata më pyesin mua, mami, qështë ka propozu babi? Unë dhe më babi më ka marrë për dore dhe hajde se po kryojm familje, sepse ti e duhura. Si është e mundur që të ka propozu babi martes? Po me taj, gjithë shka ka rjedhë natyrshëm, por nuk kemi dasëm, ceremonisë kemi patur. Për ndryshe, jemi dashur gjithmonë me njëri tjetërin, jemi shumë të lumtur me njëri tjetërin, kemi kryuar një familje të bukur të lezeshme, se dia të madhe atë vogël prej tre fëmish, sepse sot në këtë kohë po konsiderohet e madhe kjo me këtë numër fëmish, por jemi shumë në rregull. Kisha shumë dyshime nëse do të bëja ndonjëherë një tatuazh, po shkova, pap, thash, o, tani, o nuk e bëj dot kur. Gdhenda në anën time të zemrës, tri diamantët e mi, fëmijët e mi, Molosja, Folea edhe Bardi. Vajzat i kam me shkurtesa, Bardin e kam Bard. Mundohem që në transmetime ta fshe, në asnjë mënyrë, sepse ata janë gdhendur në trupin tim, por ta mbuloj në mënyrë që mos të duket keq, ose mos të duket fare, sepse duhet të kem kujdes në paraqitjet e mia televizive, pa marrë parasysh pse është një gjë shumë e bukur e imja që do ta mbaj gjatë gjithë kohës. Por ja këtu për herë të parë me që më pyete, po është palos pak. A ka dalë bukur? Jo veç që di me bë pite, po di me bë krelan, di me bë pogaçe, di me bë flija. Jam shumë e dashuruar pas kuzhinës, edhe apasionuar. Nëse më le, unë rri gjithë ditën në kuzhinë, kam shumë dëshirë të eksperimentoj. Pak me ëmëlsirat jam më keq, por me këtë pjesën e ushqimit vërtet po. Më pëlqen të përgatis sepse i kam të katër ata shumë gurmana në shtëpi. Edhe bashkëshortin, edhe fëmijët ata hanë gjithë ditën. Kështu që përpiqem që të përgatis gjëra të mira, të shëndetshme për ta di me bupite. Po qysh jo? Kush nuk di me bupite? A ka çik që s'di me bupite? Ë? Ka? Se di. Do të me ditë me bupite. Rehati, dashuri, kam kërkuar, ndoshta gjën e vetme që ja kam kërkuar bashkëshortit i kam thënë dua një shtrat të mirë kualitativ. Të bëj atë copë gjumi të bëj kualitativ. Pastaj e kam lërë vetë, po me gjitha të e kam kërkuar dhe të dy jemi rehatuar, jemi ndjerë shumë lehat në atë shtratin tonë dërinë, në dy shekun që e kemi blerë ka vite dhe nuk e ndrojmë dot sepse na është për shtatë. Është, përveç orëndi, përveç asaj që thash rehati, dua që në shtrat të ndodhin gjëra të bukura, mendime të pastra, të qiltra, të sinqerta, dashurie sinqert me personin që ke aty, që e ke në shtrat, qoftë me fëmin tënd, qoftë me bashkëshortin tënd, qoftë me partnerin tënd, qoftë me këdo, me mikeshën tënde, në qoftë se mund të ndash një natë, dy natë, kudo që t'jesh, dua që ajo copës gjumi, ajo copës reatie që ke aty të jetë komplet e sinqert. Uh,
Ajo që do doja ndoshta në këtë emision, meqense nesër është një ditë e rëndësishme, është 21 mars, dita kur protestohet për të drejtat e grave, për dhunën ndaj tyre. Dhe un kam xhiruar para pak ditësh një videomesazh, të shkurtër në gjuhën angleze, që do të transmetohet nesër në orën 2 nis në New York, pastaj transmetohet në Britaninë e Madhe në Londër në orën 4 në Moskapoj, pastaj në Berlin, pastaj në Francë, pastaj në Nigeri, pastaj në gjithë botën do të transmetohet. Kjo porosi, kjo videomesazh, un dhe Zvenca Avokatja e Popullit kemi dhënë nga një porosi për gratë, se ato janë vetë dashuria, se sa duhet kujdesemi për ato, është qenja e butë dhe duhet të kujdesemi për ato. Ti duam sa më shumë dhe mos të krijojmë qoftë largë dhunë. Më pëlqen pse ky mesazh unë kam xhiruar në studion e lajmeve në RTK, me flamurin e Kosovës afër dhe me pamjen e Prishtinës, do të transmetohet nesër, besoj që do të ketë një porosi të bukur. Kam cituar fjalet e të madhës nën Tereza, shqiptare sona, njës Gonxhe Bojagjiu, që thotë nëse do të ndryshosh botën, shkon shtëpi dhe duaje familjen tënde.